9, vetëm nga grantet e rikonstruksionit, janë përfitus 37.797 qytetarë. Disburzuar deri tani janë 9.3 miliard lek, pra rreth 93 milion dollar, 33.502 përfitus. Grantet e rindërtimit, që është një program tjetër, një nën program tjetër brenda programit, janë alokuar 2.9 miliard lek, 1.342 përfitues, disbursuar deri tani 1.6 miliard lek, 876 përfitues. Rindërtimi banesave individuale dhe kolektive nga njësia zbatuese Fondi Shqiptar i Zhvillimit janë 1.442 banesa individuale në proces 663 të përfunduara, 779 deri në fund të këtij viti. Njësia zbatuese Bashkia e Tiranës ka 712 në total, 390 të përfunduara, 11 në fillim të nëndorit dhe 311 deri në fund të nëndorit. Banesa kolektive, pra i referohen pallateve, banesat kolektive, Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka 34 kontrata me 181 pallate. Ka filluar puna për ndërtimin e 113 pallateve, ndërkohë që në Bashkinë e Tiranës, që është njësi tjetër zbatuese, kemi 30 banesa kolektive në zonat e reja Pesmaj dhe Kombinat, dhe ecuria e punimeve në raport me atë që kanë parashikuar brenda këtij viti është 50%. Ndërkohë, ka filluar zbatimi punimeve për riforcimin e banesave kolektive pra pallateve DS4. Objektet arsimore, që është një nën program tjetër brenda programit të rindërtimit, janë 167 objekte arsimore dhe kanë përfunduar 60 prej tyre, 36 i ka përfunduar Fondi Shqiptar i Zhvillimit, 15 i ka përfunduar UNDP, që janë brenda donacionit të bashkimit të Komisionit Evropian për 115 milion në total euro, të ndara 75 milion për objektet arsimore. Pra, 91 shkolla janë me financim dhe 9 Bashkia e Tiranës, pra se pa dashje kalova atë linjë. 91 me financim nga buxheti i shtetit, 69 nga donatorët, 7 të tjera janë në proces financimi për shkak të vlerësimeve të mëvonshme. Në programi tjetër, infrastruktura publike, janë 25 kantiere të hapura, 14 i ka Fondi Shqiptar i Zhvillimit, 11 Bashkia e Tiranës, plus 8 kantiere të tjera, të cilat pritet të fillojnë në zonën e re për zhvillim në Kombinat. Do të dorëzohen brenda 26 nëndorit rreth 700 apartamente. Bashkitë deri në fund të javës miratojnë në këshillat bashkiak rregulloren e hedhjes së shortit publik. Çfarë është shorti publik? Për sqarim për familjet, po edhe për ju të nderuar deputet, praktikisht mënyra se si do të veprohet për ndarjen e apartamenteve për të qenë sa më transparent, me vendim të Këshillit të Ministrave, janë urdhëruar bashkitë që të bëjnë short publik, madje edhe me prezencë të mediave, patjetër të qytetarëve. Pasi të hiqet lista prioritare, që janë familje me ndihmë ekonomike, nëna kryefamiljare, apo me familje me antar me probleme shëndetësore të verifikuara nga, le të themi, Kempi, apo ndoshta familje të policëve të vrarë, këta janë prioritar, këto familje marrin menjëherë apartamentet, pas kësaj liste hidhet shorti për familjet e tjera. Siç e theksova, shorti do të jetë publik dhe për ta shpjeguar, për të bërë një ushtrim fare të thjeshtë në parlament përpara qytetarëve kryesisht, po edhe në funksion të informacionit për ju, në qoftë se kemi 100 familje që marrin në bazë të vlerësimit dhe të
kurorave apo frymëve në familje, 1+1, dhe 100 të tjera 1+2 dhe 100 të tjera 1+3, sigurisht që një pjesë e 1+1 janë në katën e parë, një pjesë janë në katën e dytë, një pjesë janë në katën e tretë. Pyetja fare normale do ishte po si ndan ti, kë çon ti në katë parë, kë çon ti në katë dytë, kë çon ti në katë tretë. Për të mos ia lënë autoriteteve, se gjithsesi do duhet që të bëjmë një ndarje transparente, atëherë shortohen të gjitha familjet që janë në 1+1, hidhet shorti dhe transparent në sytë e publikut, në sytë e familjeve, dhe sigurisht që autoriteti ose edhe vetë familja, por autoriteti në rastin konkret, trazon gjithë pjesën e numrave, të cilët janë të palosur të fshehur, nxirret numri dhe flitet emri, pra fillimisht flitet emri i familjes, futet dora në shortim, nxirret numri, aty ke dhe noterin, noteri bën aktin notarial që familja ta gëzoj për jetë shtëpinë falas. Pra, e gjitha kjo është bërë për transparencë, po edhe për të hequr në një keq kuptim në teren ku familjet mund të ngelen pa dashjet, pa kënaqura, të thonë pse më dha mua kryetari i bashkisë katën e parë dhe nuk më dha katën e dytë. Ja kemi hequr të drejtën autoritetit dhe e kemi bërë me short për transparencë. Hedhja e shortit në Bashkinë Krujë bëhet në datën 10 dhe në 12, në Bashkinë Durrës bëhet në datën 15, në Bashkinë Lezhë bëhet data 15. Pra, për ta mbyllur fjalën time, realisht ju falenderoj që më thëritet në interpelancë, e vlerësoj shumë shqetësimin tuaj për punët e rindërtimit në zonën ku ju jeni deputet, dhe duat ju garantoj që ato rrugë do mbarojnë, janë të financuara dhe do mbarojnë sipas planit që ka hartuar njësia zbatuese. Ngelem në dispozicionin tuaj çdo moment, qoftë për pyetje drejt për së drejti këtu në sallë, qoftë jashtë sallë, kudo qoftë, që t'ju kthej përgjigje realisht në çdo moment që ju do doni informacion më tepër. Faleminderit.